Kryetari i grupit parlamentar socialista Olend Balla paralajmëron fakte trondice lidhur me trafikun ndërkombëtar të kokainës. Për numrin 2 të PS-s, grupet kriminale që sollen në Shqipëri 613 kg kokainë të kapura pa kohë më parë në Durrës, kanë lidhje me zyrtar të lartë të Partisë Demokratike. Ne e dim fare mirë që Lulzim Bashën në këtë aventur të rrezikshme është futur nga Sali Berisha për një arsye tërësisht tjetër që ka të bëjë me drogën, por që ka të bëjë me 613 kg të heroinës të fshehur nën banane. Dhe prisni e duroni, ditën e vim do të jenë shumë të rëndësishme për lidhjet e personave të akuzuar për 613 kg heroin me persona të rangjeve më të larta të Partisë Demokratike. Zyrtari i lartë socialist këmbgul se të gjitha akuzat e opozitës kundër ministrit të brendshëm janë manipulime që i ngjan një aventure donkishoteske. Dai kërkon që organi i akuzës të zbardhë të vërtetën. Dhe për të shkuar të vërtetës deri në fund, thirrja ime sikurse ditën e parë të publikimit të këtij videopërgjimi është ndaj prokurorisë së vendit që në mënyrë sa më të shpejtë, në një kohë sa më të shkurtër, nga çdo laborator i çdo vendi partner të Shqipërisë në luftën tonë kundër krimit të bëj ekspertizën dhe të nxjerr përfundimin kushdo qoftë përfundimi. Gjithë kjo situatë e tensionuar politike nxitur nga opozita, sipas Taulant Ballës, nuk bën gjë tjetër veç se dëmton integrimin evropian të vendit në prag të vendimit për çelin e negociatave për antarësim.